Kam një histori edhe familjare, një histori edhe dhimbshme, thëmë drejtën. Isha pa, nëna më ka vdekur që kur isha 5 vjeç. Babai ka qenë patriot në të kaluarën, fanolist, shok i Avni Rustemit, arsimtar i njohur, pjesëtar në luftën e Vlorës, e tjera, domethënë. Kur filloi Divizia Nacional Shqimtare, u zgjodhi kryetar i Këshillit Antifashist Nacional Shqimtar, si figurë patriotike dhe intelektuale njëkohësisht. Por më vonë pati konflikte me Enver Hoxhën direkt, dijon. Edhe të tjerët, por në veçantim me Enver Hoxhën kanë bërë një takim të gjatë në vitin 43, nga përfaqësuar, ky mori anën u shkëput për arsye sepse argumenti i tij, pamarrësisht se Enver Hoxha librat e tij e trajton ndryshe, argumenti i tij ishte se ju jeni bashkuar me jugoslavët dhe ne nuk mund të pranojmë se na kanë marrë Kosovën, do na marrin gjithë Shqipërinë. Pati edhe një konflikt tjetër se dikush kur ishte kryetar i Këshillit Antifashist u bë një operacion i italianëve të Kashi Tarjasi, se Tarjasi ka qenë një bazë e rëndësishme e luftës. Edhe aty dikush, ky nuk deshte që ajo prita të bësh këtyre fashistëve në fshat, për arsye se do djegën në fshatin, tha, ta bëjmë pritin më poshtë, më ndej. Dikush atje i tha, jo, i e frikacak, e këtë diun, edhe këj u revoltua nga kjo dhe bërë alarmin që hajde të vemi në luftë, edhe u bërë luftë, o kjo o shumë. Pastaj vajti në luftë e gjormët e tjera më ratë bashkë me Ysni Lepenicin dhe Skënder Muçon. Do me thënë, këj pastaj u bashkua me këta nacionalisti që i kështë patu dhe shok. Ysni Lepenicin e kështë patu shok. Skënder Muçon ishte edhe fshatari jon, ishte avukat, njifesh jon. U bashkua me këta dhe bas erdi Enver Hoxha, atyre që nuk njifesh kush ishte Enver Hoxha, erdi në Vlorë për të ashtu quajturën për demaskimin e grupit fraksionik së Sadik Prentes. U bën tragjas, se aty që e lëvizja me madhe, aty që e në konfliktet më të mëdhaja. Bas kësaj, si që të regonë një Ysni Kapua dhe si që ka shkrojtur në tre vepra Enver Hoxha, Enver Hoxha i ka thënë që me lidh me kush janë përfaqësuesit më tipike në krahinën e Vlorës në mënyrë që t'i bëjnë për vete, jo? I ka përmendur një 10 veta, midis tjerëve ka përmendur babain tim, Skënder Muçon dhe Ysni Lepenicin, të tre nga Vlora. Jo? I tha këta të tre më thirrta. Dhe kanë bërë 3 ditë e 3 net takim, bisedonin, zjeshin, flinin, ngrishin prap dy palët. Ishte nga një anë ishte Ysni Kapua e Enver Hoxha, nga ana tjetër ishte edhe Mehmet Çeu, nga ana tjetër ishte Ysni Lepenica, Skënder Muçua dhe babai im. E ka përshkruar në librin Enver Hoxha, që ku lindi partia dhe në disa tjera. Në një moment, se ka qenë njeri që ishte kundër vllavrasjes, kundër konflikteve të brenda soi, Ysni Lepenica, një qik i revoltuar, nxorri pistoletën të vrisë Enver Hoxhën. Ky i mbajti dorën, i tha, çfarë bëni, tha, ja e vrave këtë, tha, do vinë të tjerët, i tha, do të na bësh të futemi në luftë me njëri tjetrin, e pengoi domethënë gjithashtu. Dhe aty konflikti kryesor ka qenë për jugoslavët. Ju jeni bashkuar me jugoslavët, ku jugoslavët na kanë marrë Kosovën, do na marrin gjithë Shqipërinë. Domethënë kishin tendenca nacionaliste. Dhe fatmirësisht un kam folur këtu edhe për të mirat që kanë patur disa nacionalistë shqiptar, dijon. Dhe ka qenë me gjithmonë tipike që ka jo kryesia e ballit kombëtar të Vlorës që drejtohej nga Skënder Muçua dhe Ysni Lepenica dhe babai im dhe tre katë të tjerë ishin për luftë të hapur kundër pushtuesve. Çfarë ndodhi me babain tuaj? Urdhëro? Çfarë ndodhi më pas me babain? Pastaj u burgos, u dënua me vdekje fillimisht. Pse? As nuk mori pjesë, as në aparatin shtetëror, nuk mori pjesë, as kundër Lëvizjes Nacionale. Po ju si vajtët në Partizan atëra? Si? Si vajtët Partizan? Pa lejen e ti? Shiko, këtu tash ishë ana tjetër. Ne tash në influencën e ti dhe të patriotizmi të fshati të regjasi që ka qenë historikisht për të patriot, unë u shkive me ndjenje patriotike. Për kjo, të regjasi ka qenë qendrë e Lëvizjes, aty vini qetat partizane, aty bëheshi konfliktet midis grupeve të ndryshme e tjera me radhë. Dhe ne edhe u edukuam nga patriotizmi i familjes, edhe historikisht, edhe gjyshi, ka qenë kundërshtar i regjimit të turkëve, e kanë arrestuar, kanë bërë 11 vjetë burg në burgun e Beratit dhe Tepelenës për prapin e shkollave shqipe. Edhe sërgjyshi... Po pse nuk u bashkuat edhe ju me nacionalistët? Ne u bashkuam sepse influencë e Lëvizjes Nacional Shqiptare. Tre vlezër shkuam në luftë. Unë vlaj madhë edhe një që është dëshmore, kam aty,
era dëshmor. Edhe ai as 2 vjet më mas se un. Do sa babain jau arrestuan pas luftës. Babai u lidh me lviz me këtë nacionalistët, atëre nuk ishte krijuar akoma balli kombëtar. Balli kombëtar doli në në arenë pas vitit 1942. Mbas lufte, babai, çfarë ndodhi me babain mbas lufte, mbas arrestimit? Mbas lufte e arrestuan dhe dënuan me vdekje. Pse? Sepse ka qenë nacionalist. Kurse... Evram? Evram? Jo, nuk u vram, bëri disa vjetë burë. Ka kishin patu profesor, Justi Kapua, Kadirez Biu, këta, se që i thonë Manush Piftiu, e kishin patu profesor në shkollën tregtare të Vlorës. Po nuk ishte kjo arsyeja. Po a i shpëtoj për këtë arsye, shpëtoj nga pushkatimi. Sepse atëherë kur pushkatoheshin, kur gjendeshin këta që ishin krerët e ballit kombëtar, i pushkatonin në vend partizanë. Justi Kapua dha urdhër, jo, tha, ti bëhet gjyqi, tha. Ti bëhet gjyqi. Edhe gjyqi u dënua me vdekje. Bile ka edhe një ngjarje që është me gjithmonë, se Justi Kapua më njifte se ishte partizani më i vogël i brigadës 5. Edhe isha në këtë, në ku është sot Ministri e Brëndshme, ka qenë Ministri e Luftës atëherë. Fillimisht u quajtë Ministri e Luftës, pasaj u quajtë Ministria e... Ministri e Mbrojtjes. Unë kisha qenë lartë të takoa vlanat i se punonte në... në ashtu, me këtë miso treskën ka qenë një... Edhe pas zbrisja. Mi po unë kisha detyrën e këti partizanit që për disiplinën në usharake. Duke u ngjitur tek duke zbritur tek shkallët në hyrjen e Ministrisë Brendshme, vjen Justi Kapua me këtë me shef Qet Peçin. Njërin e kishin patur komisar, tjetër komandant të brigadës 5. O, tha, Abazi, tha, e morë vesh apo jo, tha, të dënua babai me vdekje, tha. Unë në moment ngriva, vetë kuptojat, pa mërësi se ishte baba, dhe jo. Edhe pasaj e mblodha veten për shëndeta me grushi, të është më bërtheni jakët shok kolonel, kreva detyrën tim. Jo. E dënu me vdekje, e pasaj i ullë në burg të përjeqëm, në 25 vjetë, e pasaj ka dalë në shumë. Po, me gjitha të kanë patur një farë respekti për të edhe gjatë kohës e burgimit. Se më kujtojt një njarje e tilë. Kadirez Biu, kur ishe ministri Brëndshëm, ka vajtur në Burel, ishe, ka qenë në tre burgje. Burgun e Vlorës u dënua, ishte fillimisht, pasaj në burgun e Gjirokastrës, pasaj në burgun e Burelit. Edhe e kanë djerë nga burgu, janë ullur në një stol, e të regon të vetë Kadriu këtë. Kishë një respekt si mësu, si vjetëri e patriot, plagosur dhe në luftën e Vlorës. Edhe, ka qenë edhe në luftën e Vlorës, ka marrë pjesë? Po, po, ka qenë dhe komandantë. Komandant në Kanin, u vra komandant i qetës edhe u zgjodh ky si komandant. Dhe bëri 25 vjet burg. Po. Edhe i thot i dhash një cigare, tha. Edhe i thash ta Xhatahir, Tahir Hoxha quhesh. Si e ndjen veten? Më tha që si ta ndjej, tha. Unë luftova për timen, ju luftuat për tuaj. Ju e fituat halal dhe paçi. E pyeta, tha, për qa ke në një ankesë? Nuk kam asë një ankesë, tha, dëshira ime ka qenë e madhe, tha, që djemë të mi të bënë me shkollë, tha. Faleminderit që nuk i penguat që të bënë i shkollën. Ka që të bënë në shtetë, bise dhe ti. Kjo, po una ma kam qenë, edhe këshu, vërtet kam qenë partizan, po nuk kam qenë ekstremist. E kam arruar luftën gati 60 vjetë, përndaj aty e kam një shkrim. Unë kam jetuar në kino studio gjatë gjithë jetës, nuk e dinin që unë kisha qenë partizan. Nuk të regoje? Nuk kisha të reguar, nuk mora pjesa, kam qenë antarë partike që 14 vjeqë. Nuk e dinin njerëzit e lagjës, sekretari i partijës lagjës që ishe komshkime me mua, nuk e dinin dhe që unë isha antarë partike, dhe jo. Se, se unë s'ka marrë pjesë, asë një forum, asë në bjuro, asë në komitetin profesional. Si vdiqë babaj? Si vdiqë babaj? Babaj u lirua në 62-shin edhe jetoj në Vlorë. Në Vlorë nuk i binin në qafë shumë. Kush? Jo, se i thoshe, gjithë një këta ekstremistët. Edhe vajti në degën e Brëndshme, i thanë, ka qenë ai avari, jo avari, ky Petri Takani ka qenë kryetar dege, po ishte njeri me një qik logik. I vajti ati, i tha, e diçka i tha, më futi i prapë në burg, tha, se nuk e duroj dot këtë atmosferë, tha. Gjitha ndë i tha, më përdunojnë, tha, më flasën, tha, me fjalët më turtë. Ai u të regua shumë i ndershme, i tha, shiko, tha, ti bëre gjyqë, bëre dënimin, ti jesi gjithë të tjerët, përndaj mosu ashtu fare. Edhe jetoj deri vitin 62, 18 vjetë burgë bëri.
edhe u lirua dhe kaloi e jetën. Unë kam qenë tolerant në këtë drejtim, se atëherë një komunist, një partizan, të shkruante një i të burgosur i politik, ishte je madhe. Unë nuk i kam patur parasysh. I shkruaje babajti? Jo vetëm i shkruante, po i vajte në burg. I vajte në burg? Po, i vajte në 20... Qa të thoshte? Qfar të thoshte në burg, kur i ve? Vetë kuptohet në qarë gjendje isha unë atëherë, kur i vajte të takoja. A ishte mbrapa hekurave, unë këtej. Ta që unë vërtet isha partizan i fitimtar, por kisha parasysh baban tim, për balë, dhe jo. Edhe isha në një sikletë tje zakonqëm. Më bërë një pyetje, më tha, për qarë, këta arsimin e ka patu problemin kryesor për të shkolluar fëmijë, për qarë do studiosh, ta unë ja këputa kotë, se asë kisha menduar atëherë, sa isha 16 vjeç, dhe më në, i thash për mjekësi, bëj si të duash, ta, po unë të këshiloj ta për drejtësi, ta, unë këte e mora në qikë tërës, dhe më në përvendosë në drejtësin. Pastaj mua më doli bursa në atë të Gjirokastrës. Më falë, e more qikë tërë se e mendove që po provokonte, a i po të provokonte. Ashtu e mora unë, se e isha me konceptet e mija të partizanit. Ti thellë mendoje që po baba i ka faj, duhet mund të dhe ta bëj burgun. Qa mendoje ti? Akoma unë nuk i dija këto të balit komtar. Pastaj i kam, në veçanti unë balin komtar, realisht e kam njojtu në përmjet një libri që ka bërë sekretari i përgjishmi balit komtar me dy vëllime, më vonë, bas luftës, që a i përshkruan balin komtar, krerët e balit komtar të Vlorës kanë qenë të veçantë, që kanë qenë qenë fillim për luftën, dhe i ka penguar komanda kryesore. Bile ky, se e devijuam një qikë biseden, ky Skënder Muçua, ka ardhur, tha, ky Faik Qyku, ka qenë sekretari i përgjishmi balit komtar, ka ardhur Skënder Muçua në Tiranë, tha, dhe ka thënë, tha, ose të fillojmë luftën, ose të çkarkojmë krerët e balit komtar që ishe imitat frashëri, se dasëm pa mish nuk ka, tha. Po së luftuam neve, tha, do të marrën flamurën të tjertë. Si që morën. E? Si që morën. Po. E morën më pas. Po. Babaj, kur vdishtë të lando një amanet? Tashi, jo, kam këtë letërën tashi. Kur i ka një Gjirokastër, i shkrova një letër tjetëru. Gjithë një, me një përfundim të këtil. Bëre si bëre, tashi, shiko jetën, mos u impliko me gjërë tjera, paka shumë të këtil. Jepi fund të kalurës. Me mëndë, ki parasysh një 16 vjeçari, këshilon baban patriot. A i më bënë një letër të gjatë, një 4 faqe, që më prunë atëre, se atëre nuk je peshin letrat, po u filluaj më vonë u ashpërsua luftë e klasave. Edhe qarë bënde në atë letër, a i më bënde vetëm analizën sintaksore dhe gramatikore të letrës time. Këtu duhesh pikë pyetje, këtu duhesh pikë çuditë, se këtu duhesh e më vera. I ka unë edhe u transferua bursa në shkollën teknike, që të thash që isha me mirë mësliu. U kujdes për Shqipën tënde. Si? U kujdes për Shqipën tënde. Shqipja bërë letrën. Po, po. E dhe më dhe më bëndë analizë si mësus. Bëndë analizë. A i ka hapur dhe shkollën e parë Shqipë në nartë. Nartëa kështë greqisht atërët. E dhe erdhe në Tiranë unë prapë me ato mëndë që qërë do më bëjnë mua. Unë jam asë me shkonde në mëndë që do më survejonin. Unë isha komunist dhe partizan. Edhe i bëra një letër nga shkolla teknike. Kjo letër nuk me erdi përgjigje, duke të penguan. A i bëri një përpjekje më vonë, kur unë isha kryu ingjineri kënë studijës, doli njëri nga burgu edhe u bëri përpjekje të më takonte. Atere unë e pata të vështirë, me erdi njëri më tha, më kërkoj, mirë po unë duhet mirja leje tashmë, sepse ishte një gjëmë qikë me zarar, ishin kaluar kaq vite edhe ishte ashpërsuar luftë e klasave. Unë e shikoja qarë bëhesh djatha matjas. Edhe për një kushëri të tret në Amerikë, duhet të jepje logari, duhet të shënojë në biografi se kam një njeri të jashtë shtetit. Kështu që unë aty fillova të kufizohesha, që nuk i shkrova më. Edhe më pyetën, i thash unë, do pyet si thash, të atakoj, apo të mos atakoj. Se a i burgosëri, sigurisht do më i flisën e emrën babajt, që e kështë pësërit. Më thanë, takoje. Po unë prapë me atë mëndjen time të drejtësis, e takoj, ku e takoj atë kësharu nga burgu, të kë klubi ministris brëndshme. Që a i kështë e frikë të më flisë atë. Unë gjithë njëtë isha i hapur. Ne, kështu është historie me babanë, që nuk u takuam fare më vonë, nuk u takuam fare. Para ma isha nga tre vëllezërit që i pari që i vajta dhe që i shkroma, i vajta në burkë dhe i shkroma. Basi doli nga burgu, nuk e takova më? Jo, nuk e takova, sigurisht. Vërtet?
Mund të takoja ishe komunizmoj, si të takoja të burgosin politikë, se linte njeri, me njerë të prejeshoj që nga partia.